Patmirësisht, gjakova është kthyer në hartën e investimeve, sot kemi filluar panajirin e punës i cili do të servojë 700 vende të reja pune, por sot fillojmë edhe një projekt të rëndësishëm siç është ky i sotëm. Tani ne do të ftojmë kryetarin e komunës për një fjalë rasti për fillimin e këtyre punimeve. Faleminderit shumë, Nita. I nderuar ministër Lekaj, njëri më meritor që kjo rrugë po bëhet realitet, po nis një ëndër e kamotshme. Të nderuar mysafir, kryetari i Bashkisë Islame, Shehler, kryetar komunave, zoti Ramosaj, kryetari i Klinës, kryetari i Unikut, kemi edhe të tjerë pak si zërë me i qëllu, kështu zërës, ministrat në derum, miq, gjithë sa jeni këtu. Kjo rrugë e cila kushton mbi 4 milion euro dhe e cila ka prafërsisht 5 kilometra, është segmenti i parë i rrugës Gjakov-Dolc, e cila është bugjetu dhe është projektu nga qeveria Haradinaj, nga Ministria Infrastrukturës, në rrëheqen e Ministrit Lekaj. Kjo është një prej projekteve më të mëdha që ka ndodhë në Gjakov si investim i qeverisë. Dhe përdu një përshërin të një potencu pasër, ka më shumë se 30 vite që një projekt kësisoj nuk ka ndodhë në komunën tonë, në mos edhe më shumë. Unë sot jam shumë i lumtur, në këtë kohë shumë të mirë, jam i lumtur që ky projekt po ndodhë, po ju them që shumë shpejt, me këtë udhëheqje, me qeverisin e kryeministrit tonë Haradinaj, me ministrin Lekaj, me gjithë ministrat tjerë që janë këtu, do të shohim edhe projekte tjera të cilat me të vërtet Gjakovën do të nxjerrin në një faqe të re, do të nxjerrin në një kapitull të ri. Unë sot nuk e kom në plan me zgjatë shumë, përshka këse s'kom unë nevoj me thonë shumë fjallë, seriosisht po njëhem mirë, seriosisht e kemi për para vetit një vit i cili do t'jetë jashtë zakonshëm për komunën tonë, besoni për Dukagjinin, po për gjithë Kosovën, përshka këse edhe pse unë si kryetari komunës fillimisht interese kom me ndodhë gjithë shka në Gjakovë, po edhe ne jemi të Kosovës edhe dim që edhe kryeministri, edhe ministri, edhe qeveria e sotme po punojnë gjithë Kosovën. Faleminderit gjithëve që jeni këtu, gëzojmë i kësaj dite. Faleminderit shumë. Faleminderit kryetarit Gjinin, ndërkohë që tani du të toja ministrin e infrastrukturës zotrin Pal Lekaj, për ta falëndëruar për zemërsisht për këtë investim dhe ajt të thot fjallin ati se pse gjitha këtu investime po ndodhin në komunën tonë. I nderuar kryetari Gjakovës zoti Gjini, zëvendës ministra, deputet, kryetarët komunave, përfaqësues të klerit fetar, qytetar, zonja dhe zotri. Për herë të fundit kur u mblodhëm në Gjakovë në një tjetër inaugurim punimesh, zotri Haradinaj dhe unë treguam se jetësimi i projektit Dolc Gjakov është afër. Dhe ja ku jemi sot për të filluar punimet në segmentin e partë të zgjerimit të këtij aksi rrugor, i cili ka nevojë të madhe për investim që qarkullimi i madh i qytetarëve të lehtësohet. Ja ku jemi duke dëshmuar përsëri se ne jemi qeveri e mbajtjes së premtimeve, qeveri e marrjes së vendimeve të mëdha, qeveri që i ofron qytetarit më të mire. Ky investim i rëndësishëm, jo vetëm për Gjakovën, por për tërë Dukagjinin, do të bëjë këton me atraktive për investime, sepse infrastruktura rrugore e duhur është thelb i zhvillimit ekonomik. Dolc Gjakov ka 31 km, prandaj ne jemi të përkushtuar që ky projekt do të realizohet në kohë dhe si pas kontratës. Vlera e këtij projekti në tërsi është 57 milion euro, që pa të drejt kryetari i Gjakovës zoti Gjini, që është investimi më i madh që ka ndodhur ndonjëherë në Gjakovë. Prandaj edhe ne si qeveri në krye me zotin Haradinaj jemi të përkushtuar jo vetëm në Gjakovë,
por në tërë territorin e Kosovës që ta zhvillojmë infrastrukturën që do të ketë ndikim pozitiv në zhvillimin ekonomik, në transportimin e mallrave, lëvizjen e lirë dhe shkurtimin e kohës. Ky region, jo në kohën shumë të largë, do të përfiton edhe një projekt shumë më dhorë, një projekt gigantaquaj që është autostrada e Dugagjinit dhe shpresoj që në mesin e tetorit do të avem gurë themelin dhe ne tregojmë që si qeveri e Zotit Haradinaj, si qeveri e koalicionit, që sa do që ka fjalë ne përrugtojmë bashkarisht për të mirën e vendit, po e fuqizojmë shtetin jo vetëm në anën politike, por edhe ekonomike, edhe në infrastrukturë dhe qytetari po ndihet shumë më i sigurt me këtë qeveri. Prandaj, qytetarë të Gjakovës, më lejonin e në fund që t'ju uroj për këtë, edhe për këtë prezent që jeni numër, por edhe për këtë projekt. Egzofshi Gjakov, në uprift e mara. Faleminderit. Faleminderit, Ministër Lekaj. Tani është momenti që ta ecojmë këtë projekt dhe juftoj të gjithve që të jemi pjesëmarrës në këtë ceremoni ku do të bëjmë prerjen e shiritit dhe të fillojmë punimet. Na priftëm vëra. Thank you.
Ja, ja, ja.